Partia Demokratike e Kosovës nuk ka informatat mjaftueshme për incidentin që ngjau të premte në Maqedoninë e Veriut, gjithsesi në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit, ku i përfshirë ishte edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, andaj ata presin sqarime zyrtare për atë se çfarë ka ndodhur ditën e djeshme. Ambasada e Kosovës në Maqedoninë e Veriut duhet të japë sqarime se për çfarë bëhet fjalë saktësisht, për çfarë incidenti bëhet fjalë, tha shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahir, në konferencë për media, kur u pyet për këtë çështje. Ndonëse për Tahirin situata nuk është e qartë plotësisht, sipasi nuk duhet habitur me faktin se pushteti i ri në Maqedoninë e Veriut ka një qasje më ndryshe në raport me Kosovën se sa qeveritë e kaluara. Nuk më habiti fakti, pasi që atje kemi një ndryshim pushteti i cili përcjellet edhe me ndryshimin e qasjes dhe ndaj shqiptarëve. Ndryshimet të këtij pushteti ka kontribuar zakonisht shumë dhe qeveria jon dhe kryeministri jon, tha Tahiri. Në vlerësimin e tij bashkëpunëtor të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, siç i quajti ai, tashmë nuk janë mirësor me Kosovën, ndaj kjo mund të jetë dhe arsye sipas tij pse erdhi deri tek incidenti me Osmanin. Tashmë shoh që qasja bashkëpunëtorëve të kryeministrit Kurti në Maqedoninë e Veriut nuk duket të jetë aq mirësore siç ka qenë të kaluarën me qeveritë në Maqedoninë e Veriut në raport me vendin tonë. Ndërkaq Bekim Kupina, këshilltar për media i presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, ka thënë se në aeroportin e Shkupit presidenti i sigurimi i aeroportit ka tentuar që t'i marrë telefonin personal, gjë që është refuzuar nga Osmani, e cila më pasaj ka hasur në rezistencë nga pala maqedonase.